jedino relevant na ora dokumenti... Lista serbe bashkë me Beogradin nuk kanë më ultimatum për Prishtinën. Drejtuesit e saj ndryshuan mendje 24 orë para se të përfundoja fati thirrjes së tyre se nëse autoritetet kosovare nuk nisin themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, atëherë këtë proces ata do ta marrin vetë në dorë. Kjo u bë e ditur në takimin e Sejntës në Zveçan, ku tha se do presin qeverinë e Kosovës, e cila zyrtarisht inicioi themelimin e AKS-s. Por problem po e shohin ndërgimin e kësaj çështje në gjykatën kushtetuese të Kosovës. Prishtina është munduar jo vetëm të ndarë punën e krijimit të asociacionit, por me vendimet e një farë gjykate, ata duan që tashmë këtë ta bëjnë të parënsishme dhe neve na shesin fjalë të thata. Por kjo nuk ndodh dhe AKS do formohet sipas principeve të arritura në Bruksel. Aq me emocion foli deputeti Igor Simi, sa që disa herë pati telashe. Vendimi për pritjen e hapave të Prishtinës zyrtare në procesin e themelimit të AKS-s, sipas zyrtarit të qeverisë serbe Petar Petković, erdhi nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Por ai shtoi se pritja ka një kufi. Ne do të presim edhe 3 muaj e gjysmë që kanë mbetur dhe pastaj të shohim se çfarë drejtimi do të marrë themelimi i asociacionit. Nuk presim nga Prishtina të bëjë diçka për këtë çështje, por për hatër të Bashkimit Evropian ne ju kemi bashkuar punës për AKS-n. Pjesë e këtij takimi në Zveçan që u mbajt në 5 vjetorin e marrëveshjes së 19 prillit të 2013-s në Bruksel, ku njëra nga pikat kryesore të dakordimit ishte krijimi i këtij asociacioni, ishin edhe 4 anëtarët të ekipit menaxhues të emëruar nga qeveria Kosovës, që detyrë kanë hartimin e statutit të asociacionit.